Vendim, në emër të popullit, Këshilli Gjyqësor i Posaçëm i Gjykatës së Lartë, i caktuar me dekretin numër 3260, datë 27 prill 1961, Presidiumit Kuvendit Popullor të Republikës Popullore të Shqipërisë, gjatë gjykimit u vërtetua se të pandehurit e Meseko, Tahir Demi, Abdyl Resuli, Sami Murati, Ali Gjelo, Ajrimani, Aslan Veliu, Jonus Purizua, Nasho Gjerza dhe Adem Osmani, duke qenë pjesërisht të rekrutuar që më parë në periudat të ndryshme nga zbulimi grek, dhe pasi i kishin shërbyer këtij zbulimi në mënyrë individuale, duke dhënë informata me karakter sekret në vitin 1951 dhe më vonë, janë bashkuar dhe kanë krijuar një organizatë kriminale. Kjo organizatë kriminale, që u krijua me urdhët të zbulimit grek, i shërbente në të njëjtën kohë edhe zbulimit amerikan si dhe atij jugoslav. U vërtetua se kjo organizat kishte për qëllim të organizonte një kryengritje të armatosur për të përmbysur pushtetin popullor, të krijonte bandat armatosura brenda vendit, të ndihmonte kalimin në territorin e Shqipërisë të bandave të armatosura të krijuara në Greqi dhe Jugosllavi dhe të bënte agitacione propagandë kundër pushtetit popullor. Duke marrë parasysh se pushteti popullor nuk mund të rrëzohej nga kjo organizatë, imperialistët amerikanë dhe monako-fashistët grek në bashkëpunim me revizionistët jugoslavë do të përdornin përpjekjet e kësaj organizate kriminale si shkak që të futnin ushtritë e tyre nga toka dhe si shkak për të ndërhyrë flota e 6 shteteve të bashkuara nga deti për të përmbysur pushtetin popullor dhe për të vendosur një pushtet kapitalist. Temeseko, Abdyl Resuli, Tahir Demi, Ajrimane me vdekje me pushkatim. Sami Murati, Nasho Gergjo, Jonus Purizo me 25 vjet burgim, Adem Osmani me 20 vjet burgim dhe Aslan Veliu me 15 vjet burgim.